Kriza politike, e cila është rënduar së tepërmi sidomos pas demonstratës së dhunshme të 21 janarit, ka sjellë reagimin e presidentit të Republikës Bamir Topi. Në një letër të hapur drejtuar krerëve të partive politike parlamentare, si dhe partive të tjera politike me rol aktiv në qeverisin e vëndit, presidenti Topi bën një hap në kuadër të përpjekjeve për të nxitur palët politike në gjetjen e një zgjidhje për krizën politike. Prej disa muajsh vendi ynë vijon të jetë peng i kontradiktave politike dhe konfliktualitetit politik. Institucionet përfaqësuese nuk janë tërësisht funksionale, si dhe imazhi i Shqipërisë është dëmtuar ndjeshëm në raport me Bashkimin Evropian dhe partnerët tan strategjik ndërkombëtar. Ky zhvillim negativ kulmoi me ngjarjen tragjike të 21 janarit, ku në rrethana të papranueshme u shënuan akte dhune ndaj institucioneve të shtetit dhe humbën jetën 4 qytetarë. Presidenti Topi në letrën e tij shprehet se e gjitha kjo problematik e ka burimin e saj. Mendoj se burimi i krizës politike duhet kërkuar në mosbesimin e thellë midis palëve politike, mungesën e dialogut institucional, në oratorinë konfliktuale dhe përjashtuese politike, si dhe dominimi shpeshherë i interesave dhe agjendave politike nominale mbi ato publike dhe institucionale. Në këtë situatë, e të rënduar kreu i shtetit u ka bërë thirrje forcave politike për dialog konstruktiv mes tyre në mënyrë që të jepet fund krizës, duke theksuar se rruga e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian është e vetmja për qytetarët shqiptar. Topi në letrën drejtuar krerëve të forcave politike shprehet se është mos e nevojshëm kontributi juaj personal dhe i forcës politike që ju drejtoni, në mënyrë që procesin politik të mos ta shohim si bilanc personal apo partiak humbje apo fitorje, por si një nevojë themelore për të fituar qytetarët dhe Shqipëria. Sot është koha që ky dimension pozitiv të jetë prioritar me bindjen e thellë se ky është dhe do të mbetet një shërbim i çmuar për të sotme dhe të ardhmen e projektit tonë evropian. Në këtë kontekst, apeloj të shfryzoni çdo formë të komunikimit institucional në funksion të rivendosjes së dialogut politik, trajtimit të zgjidhjes sa më të shpejtë të problematikave aktuale, si dhe kështu në dhënien e kontributit real në arritjen e standardeve të nevojshme për një vend aspirues për antarësimin në Bashkimin Evropian. E për të kapërcyer këtë situatë rënduar, presidenti i Republikës Bamir Topi është shprehur i gatshëm të jap kontributin e tij. Personalisht jam i gatshëm të marr çdo veprim të nevojshëm që nxit apo garanton dialogun politik midis palëve politike, si dhe të mirëpres dhe të mbështes propozime konkrete që bëjnë të mundur jetësimin e këtij dialogu institucional.